Përshëndetje nga kuzhina Neri, sot kam vendosë në përgadit qurës që bohën te për të shishme, janë pra prejor dhe atyre është prej sponjes edhe këtu në Gjermani po ashtu i përgaditin shumë shpesh Gjerman, sikur në për Volksfest edhe në festa që vestojnë që bohën te për të shishme. Krejt që ka na nevojiten janë 250 ml ujë të ftoft, 100 g gjallë për ndryshe buta, 250 g mil, 3 vezë, gjysë gotë të qajt me shëqer, një shëqer vanile. Mandej, kur t'i pjekun pra qorës, në fund, i kemi marë 7 lukë të gjellës shëqer, 2 lukë të gjellës me cimt, për ndryshe kanel ose cimet në Shqip. Sikur se ne, kur i përgaditim të lumat shambull, por të bohën pa shërbet vetëm me shëqer edhe kanel, pra i qesin basës të pjekën, që bohën fantastike, si do mos fëmija i dojnë shumë, pra të arsye edhe për përgaditje sot, bismina, fillojna me përgaditjen. Tash e morëm një tëngjere, thellë ose një tigan, e në shpojna shpurejtin, edhe morëm 250 ml me ujë të ftoft, i qesim në tëngjere, 100 g me gjalp. E lojna deri sa të fillon uj me vlu edhe gjolpa me u shkri. Pashtu e kuzina, pra kanelën edhe shëqirin e bojna gotu. E kuzin vazojnë. Ka fillu me u shkri edhe gjolpa duke përzi pra edhe uj me nis me vlu. Tash morim shëqer vanilën edhe e qesim edhe shëqirin. Gjithë përbërësit i përzina, pra, deri sa të shkrijet tash edhe gjolpa kretë. Ka fillu gjolpa me vlu edhe uj, tash tja qesim, pra, milin edhe e përzina blumin, deri sa të formuhet një blum. E përzina blumin mire, mire, pra, deri sa të bëhet një blum, si kurse për të dhuma. E kemi e përzi pro edhe blumin mirë, e nalim shporetin edhe e largujna të njiren omash, e lojna blumin që të pushoj për një 10 minuta që të ftofet pak. Basi ka pushu edhe blumin për 10 minuta, të ashtë i marrim pro edhe vezë, ja qesim 3 dhe vezë, edhe e përzina pro, tash blumin me vezë. E kemi përzit ashtë i brumin edhe shefni një brum fantastik që bëhet tepër i mirë. Në unën tjetër e merrni një shpritës që përdorim për torte me këtë formën edhe e mbushim tash këtë qesën pra me brumin e përgatitur. Brumin e kemi qitë pra brenda tek shpritësi ose qesja që është edhe në unën tjetër marrim vaj. Qesim në tigan edhe lojna që të nëzihet vaj. Dikun 500 ml pra. E lojna në nëzih. Vaj është nëzihur pra edhe temperatura e shporetit që kemi lëshut ploqës pra në 6. Ju me qenderi në me u nëzih te për me u djeg, por në 6. E marim gërshon të nonën tjetër që i kemi lyve që mojat pak në vaj edhe bismillah. E qesim gjurrus pra tek vaj gjatësin pra mundën e ju qësh kene qef një adhon dikush mat vogli se të luma dikush mat gjatë i bojna prerin edhe i lojna qëtë pjekën. Tashti i rotullojna në onën tjetër kur të morin gjyrën kështu. Dy onët i pjekun pra. Tash i hekun plej vajt edhe direkt i pusim tek shëqiri që kemi përzi me kanelën për ndryshe cimet. I lina plenda. Gjitha me lau.
Edhe churros janë gati, i kemi përfundu të gjitha, duken kështu ka një shije të mrekullueshme. Në onën tjetër morën pra Nutella, edhe Ilina ka pak Nutella. I provoni edhe të bindini vetë për shijen e mirë që kanë. Bismillah. Me të vërtet kanë mjë knoqë. Edhe fëmija kanë më knoqë edhe ju. I që pa jam shudhëm. Kështu që neve nga bepshë mirë, e ju e pashtu. Teri në recetën e radhës, nga kuzhina njëri të themë, miru pofshimë.